Po mende jemi në zhvillimin e minutave të fundit, po ndiqni edhe përmjet fleshit informativ çka do bëhet edhe me zgjedhjet e 20 sprillit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dërgon në prokurori ose ka bërë një kallëzim për numëruesit të cilët pra kanë pasur parregullsi ose ka rezultuar se pas procesit verifikimit që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kanë shtuar disa vota për një kandidat ndryshëm dhe kanë hequr për kandidat të ndryshëm. Janë në total 72 numërues, 21 në Tiranë dhe 51 të tjerë në rrethe. Zhvendose me kolegun Arsen Rusta në këto moment. Arsen, të përshëndes, çfarë detaje mund të përcjellësh, shoqë ke edhe gjithë kallëzimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përshëndetje Andi, raporti i zonë ka mundur siguroj kallëzimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve depozituar në prokurorinë e Tiranës vetëm pak ditë më parë. Në fakt ishte fillimisht vetë KQZ-ja njoftoi zyrtarisht për kallëzim penal ndaj 72 numëruesve në qendra të ndryshme votimi dhe KZAZ të ndryshme për sa i përket zgjedhjeve të 25 prillit, por raporti i zonë ka mundur mësoj emrat e 21 prej të kallëzuarve numëruesve në qarkun e Tiranës. Bëhet fjalë për KZAZ-n 36, KZAZ-n 26, KZAZ 28, KZAZ 29, po ashtu edhe KZAZ 38 edhe 36, pasi janë edhe me fraksione. Të paktën kemi në qendrën e votimit 2039 katër shtetas, me shtyre Pëllum Brusha, Lavdi Kajmaku, Ervin Kajo, Eraldo Kazia. Lavdi Kajmaku, kujtoj këtu që është edhe vllai i ish-kryebashkiaku të Vorës, Zotit Agim Kajmaku. Në qendrën e votimit 2044 fraksion 1 KZZ numër 28 bëhet fjalë për numëruesit Indrit Laçi, Oen Albani, Sajmir Rushiti, Dritan Keri, ndërsa për KZZ 29 qendra e votimit 16-50 Ervis Mansaku, Arjan Tafa, Besmir Gaxha. Në qendrën e votimit 15-32 bëhet fjalë për shtetasit Alti Elezaj si dhe shtetasit Endri Durmishi, Erisa Fero. Në qendrën e votimit 18-77, KZZ 36, Eda Begaj, Besiana Heremi, Klevis Sora, ndërsa në qendrën e fundit të kallëzuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për qarkun e Tiranës, qendra e votimit 19-43, KZZ numër 38, Emiriana Hasa, Bler Tanure, Dritan Dango, Kristalani. Por çfarë ka ndodhur sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Rezulton se në përfundim të procesit të ankimimit, Komisioni Regulator në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve mori vendimin datë 21/13/2021 për shpalljen e rezultatit të zgjedhjeve në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Në këtë mënyrë, rezultati i qendrës të votimit për kandidatë listave shumërore të subjekteve nuk pasqyron rezultatin real të cilët zgjedhësit e këtyre qendrave kanë shprehur nëpërmjet votimit duke favorizuar një apo më shumë kandidat të listave shumë emërore të subjekteve zgjedhore. Në këto kushte, KQZ vendosi të bëjë kallëzim penal ndaj shtetasve të sipërcituar me detyrë anëtare të grupeve të numërimit. Për sa më sipër, kërkojmë nga ana juaj ndjekjen penale të këtyre shtetasve, pra GNV-ve, grupit të numërimit të votave, për qendrat e votimit të sipërpërmendura pasi ka indicie se personat kanë konsumuar elemente të veprës penale të parashikuar nga neni 306 i kodit penal për falsifikime rezultatit zgjedhor dhe materialeve zgjedhore. Pra, çfarë ka ndodhur? Këta 21 numërues në qarkun e Tiranës, sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të kontraktuar nga KQZ kundrejt një pagese si të punësuar part-time, për vetëm, jo vetëm kanë shpërdoruar detyrën, por e kanë falsifikuar dokumentet duke mos pasqyruar vullnetin real të zgjedhjeve me votën e tyre për sa i përket zgjedhjeve për parlament apo për Kuvendin e Shqipërisë të mbajtur më 25 prill 2021. Është ky kallëzimi, ndërsa për 51 të tjerët tashmë është regjistruar procedimi penal edhe në prokurorinë e rrethëve, ndërsa prokuroria e Tiranës bën me dije për Report Televizion se në fillim të janarit ta shtetas do të merë në pyetje, ndërsa emrat e tyre janë regjistruar në regjistrin penal si persona në hetim me dy indicia apo me dy dyshime, shpërdorimin e detyrës dhe falsifikimin e materialeve zgjedhore. Arsen, shumë shkurtimisht me atë që mund të përlogarisim këto momente, çfarë rrezikojnë që kanë bërë këtë lloj falsifikimi dhe kanë shpërdoruar detyrën?
fakt falsifikimi dokumentave zyrtare, aq më tepër për sa i përket proceseve zgjodhore, ka pasur ndërhyrje në kodin penal, është një vepër e rëndë sipas kodit penal, por bashkuar me shpërdorimin e detyrës, dënimet variojnë nga 1 deri në 5 vite burg, gjithmonë nëse do të provohet fajësia për këta shtetas tashmë të vendosur në hetim. Mirë, Arsen, faleminderit. Faleminderit për këtë komunikim.